Zoti Mano, pyetje të lutem. Më kisha 2-3 pyetje të shkurtra për Zotin Minister. Pyetja e parë ka të bëjë në lidhje me buxhetin e shtetit, çfarë është parashikuar në ky buxhet për sa i përket rritjes së fuqisë blerëse. E them këtë gjë sepse në të gjitha buxhetet paraardhëse ka pas një pretendim që rriten buxhetet dhe janë buxhetet më dha, por sot ne shohim që fuqia blerëse ka rënë dhe ne sot shohim që ble më pak se sa që blinim herët e buxhetet e kaluara. Pyetja e dytë ka të bëjë me bujqësinë. Dyoti ju kujtoj këtu se u thaj që do të investohet në bujqësi dhe përgjigjen e doja nga Zoti Minister, jo thjesht me grafikët që ai mund të na tregoj, por doja të thoja që përderisa bujqësia rritet dhe investimet për bujqësinë rriten sipas jush, pyetja ime është shumë e thjeshtë. Pse në zonën time fermerët i presin pemët e tyre frutore, ndërkohë që kanë investuar miliona dhe miliona lek ndër vite për t'i mbjellë ato fusha me pemë dhe sot i presin? Dhe në qoftë se doni dhe mëtej, pse dhe ata grumbullusit e mëdhenj, sipas të cilëve ju thoni që çoni parat tuaja apo çoni subvencionet tuaja, sot i kanë mbyllur frigoriferët dhe në masën 90% i kanë braktisur dhe këtë biznes? Pyetja e tretë që ka të bëjë në lidhje me këtë buxhetin, doja të pyesja se çfarë parashikon ky buxhet për infrastrukturën e Korçës. Ndoshta kjo mund të ishte edhe për zonjën ministre më pas. Ka të bëjë në lidhje me rrugën Qukës Çapploç. Përfundimisht parashikohet diçka në këtë buxhet që kjo rrugë të mbarojë këtë vit? Dhe a është menduar diçka nga buxheti juaj për investimet në rrugët që lidhin Çapploçën me Korçën apo qoftë Korçën me Kapshticën apo qoftë edhe më tej daljen e fermerëve apo të prodhimeve bujqësore të Korçës në një rrugë që mund të ishte Korçë-Vlorë, pra për t'i çuar ato në drejtimin tjetër, sepse kostoja e nxjerrjes të prodhimeve të fermerëve sot të Korçës për të arritur në Bregdet apo në vendet në qytete tjera është shumë e lartë? Ju lutem keni parasysh që këto pyetje janë për ministrin e financave. E kam, por unë fola për buxhetin, është para zonja kryetare. Ju lutem përfundoni. Nuk do zgjatem. Për ministrin e financave. Është repar që flas dhe mundet që të ketë pak tolerancë me idenë. Po. Një marrëdhënie me një marrëdhënie, po faleminderit, një marrëdhënie reciproke, respekti. Pyetja e katërt po e bëj sepse nuk u morë përgjigje me gjithë se u thanë shumë gjëra këtu për pensionet. Pyetja ime shumë e thjeshtë dhe do doja vetëm një shifër, jo grafikun. Sa do të rriten pensionet në vitin 2025? Që ne të kemi mundësi të shkojmë të themi pensionistëve që kaq lek ju do të merrni më shumë. Dhe e fundit, çfarë parashikon buxheti për rritjen e rrogës së arsimtarve në këtë vit? Pra, sa do të rritet thjesht me shifër rroga e arsimtarve në këtë buxhet? Faleminderit. Ju lutem do përgjigjet për pyetjet e deputetit. Zoti Malaj, po. Faleminderit për pyetjet. Për sa i përket çështjes së fuqisë blerëse, besoj se kjo është një çështje që është adresuar me kohë nga qeveria shqiptare, që me adresimin e rritjes së pagave në sektorin publik. Rritja e pagave në sektorin publik aktualisht është në masën 900 euro, që do të thotë dhe vetë sektori privat do duhet që të parafroj rrogat me sektorin publik në mënyrë që të jetë konkurruz, dhe kjo rrjedhimisht do të sjellë dhe rritje të fuqisë blerëse. Nga ana tjetër, siç deklaruam më parë, të ardhurat për frym janë trefishuar në raport me 10 vite më parë, që përkthehet gjithashtu në më shumë fuqi blerëse. Për sa i përket çështjes së sektorit të bujqësisë, unë po e ripërsëris edhe një herë veten, pasi është e njëjta pyetje që shtrohet vazhdimisht nga të njëjtët deputet. Neve kemi një rritje të financimit të sektorit bujqësisë me rreth 9.9 miliard lek më shumë se sa para 10 vitesh. Kemi një rritje të skemës së rimbursimit ose kompensimit të fermerëve dhe subvencionimit të naftës me rreth 4.3 miliard lek, e cila në vitin 2027 do të shkojë në 5 miliard lek. Po investojmë rreth 1.9 miliard lek në infrastrukturën e ujitjes dhe kullimit, dhe kjo është adresuar dhe e përfshirë në buxhetin e vitit 2025. Sikundër kemi gjithashtu dhe mbështetje dhe në sektorë të tjerë për sa i përket sektorit të bujqësisë ose në nën sektor të sektorit të bujqësisë, dhe besoj që me këtë përgjigje merr me këtë
përshkrim merë përgjigje dhe pyetja juaj. Përsa i përket çështjes së investimeve infrastrukturore, unë mund ju bëj një listim të segmenteve që janë parashikuar në këtë buxhet. Në këtë buxhet, përsa i përket investimeve infrastrukturore, është parashikuar korridori 8 nga Elbasani në Lekaj, është parashikuar bypassi i Elbasanit si një nyje ndërlidhëse, është parashikuar rehabilitimi i rrugës dytësore Tiranë-Droq-Prepa, është parashikuar dhe korridori 8 përsa i përket segmentit Elbasan-Qafthan. Ka dhe segmente të tjera, por besoj më në detaj do t'ju përgjigjet Ministri Infrastrukturës dhe Energjisë. Faleminderit. Zoti Dule, keni fjalën? Pyetje. Faleminderit. Zoti Ministër, do të doja të dija nëse keni një vlerësim për kontributin e të ardhurave nga rritja e çmimeve në buxhetin e shtetit, sikurse edhe nëse keni një planifikim për alokimin e tyre. Faleminderit. Po, zoti ministër. Për të kuptuar dhe më drejt dhe njërë pyetjen, zoti Dulej, ju po pyesnit nëse rritja e të ardhurave, si afektohet rritja e të ardhurave në buxhetin e shtetit nga rritja e çmimeve? Në lidhje me këtë pyetje, unë mund ju them që rritja e të ardhurave është bazuar në vlerësimin që i kemi bërë rritjes ekonomike të vendit, dhe rritja ekonomike e vendit do të kontribojë në rritjen e të ardhurave me rreth 2.4% në total nga rritja e të ardhurave të planifikuara. Faleminderit. Dhe zonja Gjergji ka kërkuar fjalën për pyetje, dhe më pas zoti Peleshi dhe për procedur. Dakor, zonja, zoti Peleshi për procedur. Nëse është deputeti fundit që bën pyetje, fjala ime për procedur s'ka shumë kuptim, se unë në fakt doja të sinja dhe jenë në vëmëndjen e të gjithve, që kjo është seanca e tretë, që na merë më shumë se 2 orë, me një diskutim për procedur 2 seancat e para, dhe kjo i dyti diskutim për pyetje, e quaj diskutim, sepse si që shikojmë gjithë deputetët të opozitës, e shfrytëzojnë këtë minutash për pyetje, në fakt për të bërë gjysmë diskutime politike. Kjo gjë nuk është as serioze në vlerësimin tim, në raport me Ministrin e Financave, sepse Ministri i Financave nuk është e thënë që të di gjithë shka për mëndër dhe të përgjigjet zjarë për zjarë, as të gjithë sektorët, të gjithë detajet, të gjithë shpenzimet e sektorëve nuk është e thënë që ti di dhe të përgjigjet me njerë. Ndaj dhe në të kaluarën është bërë me shkrim, pyetjet janë bërë me shkrim, janë mbledhur nga Ministri i Financave dhe në një moment caktuar, gjatë ditës të diskutimit të buxhetit, pasi ka mbledhur gjithë informacionin, është përgjigjur. Do t'ju lutesha që ta kemi parasysh këtë për të gjithë deputetët e opozitës, sepse nuk ka kuptim. Ne po presim me durim të fillojmë diskutimin e buxhetit, kanë kaluar 3 orë. Pyetjet për prezantimin e relacioneve bëhen me shkrim, sa i takon projekt ligjeve, kjo është seanca e pyetjeve për projekt ligjin dhe janë të hapura, por i bashkohem asaj që u that, që pyetjet duhet të jenë koncize në parim, vetëm për buxhet.